آمين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله muslimant do të zhdukeshin krejt.
nuk do kishte më afrim musliman. Por elhamdulillah që Allah i ka dhënë halal njerëz në tokën e tij, njerëz të mirë, besimtarë. Do përpara se të hyjë këtë hutbe, vallahi është turp për mua nëse nuk i falenderoj ata që janë bërë sebeb që unë marr këtu. Unë turprova shumë nëse unë nuk i falenderoj, se ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, kush nuk i falenderon njerëzit, pra nuk do të falenderohet as nga Allahu, pra. As nuk do të mëshirohet, as nuk do të shikohet. Dhe kush nuk i falenderon njerëzit, nuk e falenderon as Allahu. Sigurisht pra besimtar, Zoti shpërblyef ata vëllezër që janë pas sebeb me ardhë këtu edhe me shiku se si duket Islami edhe këtu. Sigurisht pra pejgamberi alayhi salatu wassalam tha, nuk keni besu, vallahi s'keni besu, derisa atë që doni për veten e juaj, ta doni edhe për vllain e juaj. Dhe çdo njëri prej nesh, kena qëtë me po mirë njën i tjetër. Ne duhet lutemi edhe për armisht që Allah t'i drejtoj, t'i uzoj. E jo më për mishë, për besimtarë, për vëzër tanë. Dahu bëla kuat e ilalila. Pra ndaj tha Zotin Kur'an, inna me l'mu'minu në ekwat. Besimtarët janë vëzër. Po thëtë besimtarët a, e për mu bo besimtarë, du të me kanë i bindur fuqimisht ndaj Allahu të bereke u vëtë ala. Pra du të mjë bindë Allahu fuqishëm, me qenë stoik, i përduhatshëm ndaj sfidave të shekullit të rëmbyrër njështë një që këtë. Ky shekulli rëmbyrër, ky shekulli sprovave, i fitneve, i përplasjeve të dhajat, mentaliteteve, qytetimeve, globalizmit një anë, lokalizmit, nacionalizmit tjetër në anë, vallahi kjo islam nuk e dhe muslimonit nacionalist. Por thët, batonin duini, por racizm mos bëni, dhe mos i parashikoni tjerë, se ata e në dhezër të ju. Po marë parasysh, ashtë i barë, ashtë i zi, ashtë i kujsrem, ashtë nga Skandinavia, nëse vjen të edhe një prisht nga Bisinia, nga Habeshi, i zi dhe ju dheq juve, ju duhet i bindeni, ku a ullin emrimin kumë dhe prisit për josh. Ashtë nga Pakistani, ashtë nga Somalia, ashtë nga Albania, nga Shqipnia, ashtë nga Kosova, Makedonia, kullun muslim, kretën muslimat. Në kunu, i bedhe Allahi i kërëna. Mu po më vjenë tërë pra kjo dhe zërba Allah për tërpënona, subhanallah, që nuk e kuptoj gjuhë në shqipe, për tërpënona, vallaj për tërpënona, se për mojë legjeratën e për mundona ka pak disa jetë e mi thonë, Kurani gjuhë në rabe që ta kuptoj paka shumë për qanë shtjallë. Subhanallah, muslimoni nuk të pekon egoistë, muslimoni nuk të pekon racistë. Ju dini shumë mirë, po ju tregoj një rast që kam shkujt edhe një përtim islami dhe ideologjia. Muhammedi alayhi salatu wassalam, kur dashti me përmu shtetin, kalifatin, e ka thirrë Suhejb ibn Rumin, Selman Farisin, Bilal Habeshin, me përmu për shtetin islam. E ka zgjedhë Liromak, i barë, Barsibora, Selman Farisia, Leraman, Bilal Habeshia, kurën e zezë. Dhe po vjetë Ukbe, edhe të thëtë, qëka i ki zgjedhë ta? Thëtë, kush jo më ta? Që së ta ki zgjedhë na ina? Tu, qytetarë. Thëtë, unë jam, thët, pra fryën, pra me nacionalizëm, me ego, me kështu. I thëtë, a ukbe. I thëtë, kullun ademijun, pra, gjithë jim bita ademit. O ademu min të rabë, dhe ademë është për dhevë. E thëtë ukbe më sukre në thëtë me fanatizmin tënë, sepse ti e thëtë me bëme hitët me të hullumtu në genealogji në familjes tëne, vallahi ku me ditë se shka delë. Pra ndaj muslima së thejëllë, se kur gjenë puna,
krejt jem Ademiun. Pra krejt jem bita Ademit. E pastaj u shumu loza hoca njerëzore, faktorët klimaterik, ndikimi dillit, ndikimi ushqimit, ndarja rrocave, ndarja e dive, në kombe në popu e në tise, Allahu ashtu deshti për të sprovu me njerëzit dhe për të pasë e cili për nesh është ma, illa bi taqwa, e taqwa dhe huna. Pra devotshmëria, devotshmëria thashë njerë, nuk është izarë, nuk është petë, nuk është kapuqë. As mjekër, mjekër është sunet. I pejgamberi të alejhi salatu selam, me shumë mjekër du të me dikë me mojë që shduhet, a? Se mjekër ka dhe prifti, ka dhe popin. Mjekër ku të lëshën dikush, du të me dikë që shme mojë. Sepse është përgjësi e madhe, kur të bëjsh një vepër du të mu matë mirë, vallaj du të mu matë mirë. Subhanallah. Pra du të mu matë fort, du të mu matë kur të bëjsh një vepër, se jenë qenër dhe manje, se o musliman. Jenë qenër dhe menjes, jenë bodhen e teknologjis. Jenë për cilën gjithkon. Jo vetëm për njerëzve, por edhe për Allahu ta. Andaj, bëm një vlezër për një të Allahu. Vallahi, billahi, nuk do të bëhem një vlezër, dhe sa në zemra tona, thejë, nuk e kemi Kur'ani. Dhe, kur ta lexojmë Kur'ani, jo vetëm ta lexojmë, por edhe ta lexojmë mirë. Ulemaja kur e ndal, edhe mufesirin kur e ndal me spjegu fjallën ikra, pra lexo, kanë thonë fjalla ikra, është me lexu edhe vetën njëri. Me lexu nefsin. Ja, nefsi, pra gjihadin nefsin. Nëse ne luftojmë me nefsin tonë, ju e dini Bedreja Bedrit, që ka qenë Gazvetul Furkan, ju e dini shumë mirë që pasi u fitu Bedreja, ju ishin ba mjekat për i pluhën e kështu në gjitë dhe për ftyre. Tha Resulullahi sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam, tha përgatitu një për luft edhe matë bave. Shumë matë bave. Tha qëfar lufte? Tha lufta me nefsin. Nefsi. Me nefsin. Gjihadu nefs. Dhe na nëse më poshtim nefsin, do të bëhem i vlezër me një i tjetrin. Dhe nuk do të paraqikojmë tjetrin. Dhe nuk do të flasim se buha shpitulit. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, dy gjëra garantoni, do t'ju garantoj xhenetin. Dy seme. Ka thonë këto që keni mes dy ofullave, gjuhën pra lisanin, edhe këto që keni mes dy pra organin, kërpor. Si të thema si këtë këmi. Në garantoni të dy gjëra, thotë du në garantoj xhenetin. Wallahi, billahi, pej gjuhës njërë shkanë xhenet, tu folë. Sepse du t'me matë mirë këtë faqë. Edhe mos me parazhiku. Ky boni kështu, si që të dhe hoxha, ky boni ashtu, ku shjeti vla. Mos punëm ti, kira mund këti bin, që i shkun, semen, mos jetë dykon kadastrë, që ty të vinë informacionet që të kom. Ku shjeti, që pra që kom të kam. Ku shjeti, që nën etiketime. Nga ke arë, pse i pra që kom njëzit, a ke shikun e njërë vjetën, ku je të jetu. A e jetu me nuk, për çka je kryu? A e din qëllimin e arës tonë në kemë dënja? A ki menu në herë njefësin tonë me zbut në herë, me menu në herë? E mos me dërgju ty, mendja, po ka një herë dhe shpirti. Se ka një herë mendja dërgjën keqë, ku nuk dhjithet me shpirti. Andaj mos folë shumë tepër, ku duhet e ku s'duhet, se zvëblohet imanit. Dëpsuat i mami edhe dhe kërë. Po me e kërë që matë qia dhe. Ka thonë pigami a.s. e keni me të të pajim, sadaka. Pra, fjallë e njërë është sadak. Po fjallë e kërë që qa është helen. Su ku gjërëmi që gjunë helen për kohë. Unë ka mojë tri legjerate e kërë në internet. Fuqia fjallës mirë pjesa parë. Fuqia fjallës mirë pjesa dytë. Fuqia fjallës mirë pjesa drejtë. Fjalla e mirë pushton botën. Fjalla e mirë pushton botën. Fuqia e fjalës mirë. Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir
فَلْيَقُولُ قَوْلًا طَيِّبًا أَوْ يَسْكُتْ. Kush ka besuar Allahun dhe ditën e ahiretit, ditën e fundit, flas fjalë të mira ose ta mshel gojen, mos flasin hiç. Andaj, nëse ti si musliman, që i thu veti musliman, nëse ki mundësi me fuj diçka mirë ose me po diçka mirë, urdhno, hajde fujron, po presim. Por, nëse e shet që nuk mundesh me po diçka, po të mbyllë gojen dhe mos fol. Po të mbyllë gojen dhe mos fol, mos prish. مصر نو ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. الله نكيدن فسادجي. ونتاش ترى الله يسجد بسنتو الجامعي. الله نكيدن فسادجي. نكيدن أتا غويتشي. الله يدن أتا سبسة. جوها بسنتارش باسيرة شبيرتين. جوها باسيرة شبيرتين. نسكيش شبيرتين نكش. نيف سيدوش نكش. والله نجوها مشفاش. Se Allah nuk ta lemë nafik vlajkun me vajtë përëtësi, e qëtë për jashta, e vjellë. Se vetë në të shmërinja fitrea, i besimi pra, në të shmërinja insonit është e pastër, është islame. Edhe nuk ta lemë Allah me vajtë mrena, e qëtë për jashta. Nësi e gjynafqarë,